Do të bejameri sallallahu alaihi sallam. Namazi me gjemot e kosh përblimin së një stepejnës. E aj që falet në arën e vetës, në punën e vetës, në shkretirën e vetës, e plotëson të të rukun dhe sejtë, një e pëhakin rukun dhe sejtës, dhe e kosh përblimin sa 50 namaz. Nuk do me thonë së marën gjamish, dhe, në ki liru. Apo pejameri Allahut, komendator të hadithit ka thonë pse kështu. Ka thonë për çka këse aj që e plëtson rukuën, ku të bërë ruku, që të sohet dhe pushon. Dhe kur vjen e sejtë, pushon. Ki thot, ash i koncentru dhe e ka vic për Allah.